PS5 diyen çakal. Mağaza mı? Mağaza. Në rast të parë unë dua që të shpreh mirënjohje maksimale për Arbrin, edhe për gjithë këta të rinj dhe të reja që bëjnë një punë të jashtëzakonshme për të ardhur ndihmë të gjitha familjeve në nevojë në këtë situatë lufte mirëfillit do të thosha. Bashkëpunime të tilla janë shumë të vlefshme sepse është shumë e rëndësishme që në momente si këto të bëjmë bashkë, të gjithë bashkë forcat për të ardhur ndihmë sa më shumë familjeve të cilat ne i kemi identifikuar, që do t'jenë ato me ndihmë ekonomike, ato cilat janë kushtet më të vështira sot, edhe për shkak të distancimit social apo të vetë izolimit aq të domosdoshëm për ta përballuar këtë situatë, por edhe të gjithë atyre pensionistëve që në fakt janë fasha më e rrezikuar nga ky virus, të cilët absolutisht duhet që qëndrojnë të vetë izoluar dhe ne familjet e tyre, fëmijët e tyre, por edhe ne dhe shteti edhe bamirësit, pra të gjithë bashkë duhet u vim në ndihmë me shpenzimet, me nevojat e tyre jetike për të mos dalë nga shtëpia dhe për të kaluar gjithë bashkë këtë situatë vështirë. Shumë faleminderit Arbrit që po koordinon punën me ne, që t'i bëhemi t'i vim në ndihmë sa më shumë familjeve në nevojë të jetë e mundur. Unë mendoj se ky është një moment që të gjithë ne do të jemi bashkë, qoftë shteti, qoftë organizata bamirëse, qoftë bizneset ndryshme që mund ndihmojnë. Është një proces shumë delikat, është një proces shumë i nevojshëm, ndoshta është akoma më i rrezikshëm se tërmeti, se munduam të përballojmë tërmetin, por kjo është izolimi plot i njerëzve dhe përderisa i kërkojmë njerëzve të izolohen, duhet të shërbejmë. Edhe një koordinim për mbivendosjen e ndihmave që të mos e kemi atë, duhet detyrimisht me shtetin. Në mënyrë që ndihmat të shkojnë atje ku duhen, të shkojnë te njerëzit që janë në nevojë fillimisht, në njerëzit që ne i kemi nëpër çadra apo nëpër grupet vulnerabël apo moshat e treta.